I lumë gjithmonë, se? sepse e kam dëshirë se gjithmonë kushtoj medalje në shpinë time, është këne si edhe më dhije ala më i motivumë për tjera të pasen. Qa ke njerës të rështesh qef kër i rëf njerëzit në barët. Pra noje, pra i shtrini për plasë. Me i gjitha të indritë, ka përshtimin edhe publiku edhe ta që të ndjekim, me gjitha të duhet pra nojmë që ka një rritje të rikëthimit të qefit të, të mashkullit shqiptarë drejtë sporteve në dy luftimit, a e ke konstatuar këta, a ka një rritë? Po, është në saktë, shofë në palesën time që vinë shumë sportistë edhe është turë në umri, kërkesat e më për me marë, me më bo sportist e litarë, sepse ka... A, kemi hyrë në kategoritë të rejë? Po, kategoritë të tjesë, se janë shumë sportist që dëshirojnë që të tarinë majatë, edhe e njësim fillimisht me, me duke mësu pa nga pak dhe tuar duke marrë medalje të rrëtë zonës komptare, pasaj në dërkomptare dhe pasaj medaljeve madhore që fillen nga Balkanik, Europian dhe Botrare. Me të në gjam pak me, se u anë kur që posilë është shumë mirë, në gjam pak me këtë punën e infermijave që mësojnë gjemanisht edhe kjo historie, se ne nga njëra anë kemi Uh, një federat dhe një komitet olimpik që nuk është se ka fonda, apo në bashki që nuk kanë fonda për, për sportisë një, të tanë që të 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 sakrifikojnë individualisht, por egziston kjo aksesi që nga Shqipëria me këte kulturë dhune që kemi, të konkurojmë jashtë mirë, a është kjo? Po, është e vërtetë, realisht, ku kam qenë para lojët olimpike në Tokio, e, kam pas shumë vështirë më marë për marrë kualifikimin për me shku atje, edhe u ka dash me, me shok, me mish, për me ndje gara, sepse shtetë jone pas e ka për dëtyrë që neve të ta mundësoj për me shku në lojët olimpike, duke marë gara kualifikuase, po këto gara e kemi pas pa mundur, e te kemi shkura vetë, falëshokve, falëmijve. Dhe këte kështë atas nga shteti shqiptarë që dhe jep të mundësim për me pagu i të gara, për me ndje këto aktivitetet dhe kam për Në rrasë se këto të dy e putit po në në bashkë dhe në andimon, si që me gjithë sportisët të të në banë botës, atërë shumë e thjesht për marat medalje. Se sportet individuale janë shumë E, janë shumë të, të përgatitur për mërë marë medalje madhore se sa ato kolektive. Dhe realisht mund ka... Punojnë më mirë vetëm në Shqiptarë. Po, punojnë më mirë vetëm, i dhja të e më betë. Dhe realisht kam shumë shumë vite që kam ndjek vetëm të hapin me antë shokve, me antë migjve. Pak e trisht kjo? Pak e vështirë, po duhet duhet e, edhe ndihme nga shtetit. Unë kam nga ushtëria dhe nga bashkia, që kam fillu këtë kohët e fundit, që i fanderoj, por më për para, nuk kam pas asë një gjithë, asë një Ndishtë edhe këndje mesa të të që të përruva. Së patë në ditë që të e duhet më kjo, apo qefi për të... Ka pas, sa sa dush, sepse më kam net 5 vitë në Kosovë, kam pa net në për Europë gjithë kohë të për atit. Për ke emigruar praktikisht? Po, po, gjithë gjithë kohë, për me rritë nivelin e gjudon Shqipëri. Unë Un, momentalisht e kam 135 medalje në dërgumtare. Jam 4 kampioni Balkanit, Shqipëri jam 17 vite vitë kam marë pjesë në lërët olimpike, botrore, Të olimpiada, po morë botërore në olimpiadi e i futë, sepse olimpiada është më pak e thjeshtë se sa botërore. është më thjeshtë se botërore? Sepse botërore vinë dy sportisë për peshë, do më të më të vinë dy japonesë, kurse ti në olimpiad ke vetëm një për shtetë, mund të keshë vetëm një japonesë. Hajde, ndodhi që padashe me qëllim e holë japonesën, po japonesën në dy të botërore për të shkosh. A u të ndë, edhe në herë këndimon fati, ke tjetëri që a, nuk të falë.